ishte tërmet natyror apo artificial. Gjuzi del me deklaratën e fort në kuvend. Deputeti Kujtim Gjuzi ka deklaruar se rrogën e muajit dhjetor nuk do ta tërheqë, por do ta çojë ndihmë të familjeve të prekura nga tërmeti. Ishte tërmet natyror apo artificial. Bllokimi i vijës bregdetare nga betoni fillon kur Ilir Meta ishte kryeministër i vendit. Një muaj më parë kam thënë nga Larzi se po vazhdonin të betonizonin. Unë jam 60 vjeç, kryeministri 55. Kur vdesin njerëzit mbajmë si. Ju vjen për të qeshur se nuk ju ka vdekur njeri në shtëpi, se i keni vilat këte nga kodrat. Atë natë kam qenë në zyrë, por kam dalë dhe në teren dhe i kam parë të gjitha. Zoti president tha bëj gati buxhetin se e dije që ka tërmet. Qytetarët nuk duhet ta lëshojnë më vendin. Rrogën time në datën 3 janar nuk do ta marr, do e çoj për viktimat. Tha Gjuzi.